pari urime. Urime nga afër gjithëve për fitoren shumë, do me thënë se të mandatit tretë. Një rritje historike për Partinë Socialiste që kemi detyrimin dhe përgjegjësin e jashtëzakonshme ta kthejmë me punë dhe për kushtim të jashtëzakonshëm në një rritje historike për Shqipërinë e kësaj dekade ku sapo kemi hyrë. Urimi im është për të gjithë ju pa përjashtim, pavarësisht se jo të gjithë keni dalë të lumtur në nivelin personal nga ndeshja sfiduese që së bashku e fituam me rezultat qartë bindës kupti plot. Dhe nuk është as pak retorike kjo që po them, dhe sinqerisht gjithë pa përjashtim duhet ndjeheni fitus si pjesë e kësaj skuadre fituse, dhe duhet mendoni si fitus të tini gati të punoni në parlament, në qeveri, apo në çdo nivel të ekzekutivit, për ta kthyer këtë fitore të madhe tonën në një fitore të madhe për Shqipërinë. Sepse pavarësisht arritjeve apo mos arritjeve individuale në këtë ndeshje, që ishte edhe një garë e brendshme, për një vend në skuadrë dhe në pas për një vend parlament, gjithë këtu pa përjashtim e kanë dhënë një kontribut në këtë fitore, e cila është përgatitur në 4 vjetë, jo në 4 javët e fundit të fushatës elektorale. Ndërkohë, dua që të jemi qartë edhe për faktin se për mua, si që kam thënë edhe për parandeshjes, nuk kanë asë rëndësi votat individuale që gjithse cili ka marë, po ka rëndësi vetëm realizimi objektivit të MAF, i triumfit të numrit 12 Partisë Socialiste, si realizimi i objektivave të çdo skuadre në nivel qarku. Gara e brendshme në listat e hapura, e cila ndodhte për herë të parë, ka sjellë patjetër të mirat e saj, por ka sjellë disa dëme anësore që duhen analizuar me kujdes për të nxjerrë mësimet e duhura mbi këtë sistem të ri zgjedhor për ndeshjen tjetër mbas 4 vjetësh. Gjuna që nuk kemi mundur ta maksimizojmë rezultatin final me plus 4 mandate, cilat kemi në rrugës për shkak të numrit madh të votave të pavlefshme, të atyre që kanë zgjedhur 12 në Dibër, Shkodër, Tiranë dhe Elbasan, por kanë gabuar në shenjimin e numrit preferences për kandidatë. Po sigurisht që kjo nuk e bën më pak të shmuar rimarjen e 74 mandate, njësoj si 4 vjetë më parë. Për kundrazi, kjo është një 74 shumë më domethënëse, pasi mandati dytë s'ka shmërisht vështirë për shkak të tërmetit dhe të pandemisë, që e bën këtë mandat të dytë më të jashtëzakonshmin e historisë së pluralizmit politik në Shqipëri. Mesazhi i parë për gjithë familjen tonë të madhe politike është jini gati. Gati për të nisur qysh tani përgatitjen e fitores tjetër, edhe tjetrës më tej, në zgjedhjet e ardhshme vendore dhe në ato të përgjithshme të vitit 2025. Gati për të mbajtur me dinjitet lartë përgjegjësinë e shumicës së re qeverisë në kuvend dhe në çdo nivel të ekzekutivit. Gati për të analizuar në çdo aspekt mandatin e dytë dhe ndeshjen e saj përfunduar, që të kuptojmë sa më qartë se ku dhe si duhet ndërhyjmë për përmirësimet më tejshme të makinerisë sonë elektorale, si natyrisht për të reformuar më tej qeverisjen, strukturën e Partisë Socialiste dhe padyshim vetë Shqipërinë. Me gatishmëri maksimale duhet nisim me njëherë një fushat hapje të re të Partisë Socialiste, ku nga njëra anë duhet të krijojmë një mundësi të besueshme përfshirje të gjithë atyre që duhet të bëjnë pjesë e kësaj familje, dhe nga ana tjetër
duhet të rirreshtojmë nga e para të gjitha forcat në teren bazuar në rezultatet e arritura. Kush nuk e ka arritur objektivin, që nga niveli drejtimit të organizatës deri tek niveli më i lartë organizativ, duhet t'ia lërë vendin dikujt tjetër. Dhe nga ana tjetër, kush nuk ja ka zbatur faqen kësaj shumice në nivelet ekzekutive në territor, duhet gjithashtu që t'ia lërë vendin dikujt tjetër. Një komisioni posaçëm riorganizimi duhet ngrihet me shpejtësi për ta orientuar dhe koordinuar këtë proces, dhe po ashtu në çdo qark duhet ngrihen nën drejtimin e deleguarve komisionet rajonale të riorganizimit që do jetësojnë këtë operacion ripërtritës me antarësime të reja dhe me lëvizje të brendshme organizative. Në 12 qeshor, Partia Socialiste mbush 30 vjeç. Dhe 12 qeshori është dita e duhur për të thirrur kongresin e jashtëzakonshëm, ku jo vetëm kremtojmë si duhet këtë përvjetor kaq të rëndësishëm me të gjithë brezat, po dhe të paraqesim vizionin Shqipëria 2030 si dhe angazhimet kryesore të programit të ri qeverisës. Qeveria e re do të formohet fill pas sezonit verës, po puna për kalendarin e reformave legislative dhe për planet e detajuara të ekzekutivit do të bëhet tani dhe deri në formimin e qeverisë. Kongresi i jashtëzakonshëm duhet zgjidhë dhe asamblenë e re kombëtare, ku duhet hynë më të dalluarit në ndeshjen që sapo kemi fituar, cilët pastaj do të marrin më njëherë detyra për fushatën e ndarësive të reja dhe për riorganizimin e partisë në territor sipas një kalendari të paracaktuar. Mesazhi im i dytë është për gjithë ju këtu. Jini gati për ta braktisur llogoren e luftës së vjetër politike dhe për ta përçuar këtë frymë dhe qasje të re në të gjithë organizmin e Partisë Socialiste. Mandati i tretë nuk duhet të ngjajë në asnjë mënyrë dytë parve në aspektin e marrëdhënieve me opozitën, Partinë Demokratike. Sa do të na sulmojnë, na shajnë, na provokojnë, apo sa do të kontestojnë legitimitetin e padiskutueshëm të fitores sonë nga mosgëlltitja kronike e humbjes së tyre të qartë dhe thellë. Shqipëria na ka dhënë besimin e madh dhe mbështetjen e plot për të udhëhequr. Dhe ne do të udhëheqim, pa humbur më kohë dhe energji me politikën bajate dhe banale, të akuzave dhe të kundër akuzave të përditshme. Kemi një plan shumë ambicios për Shqipërinë, dhe koha, energjitë, forca, e mendimit dhe veprimit ton duhet të jenë të tëra në dispozicion të vizionit Shqipëria 2030. Ne nuk kemi marrë një mandat për të luftuar me Partinë Demokratike, po për të çuar deri në fund punët e mëdha që kemi nisur dhe për të nisur punë të mëdha që duhen çuar deri në fund. Ne natyrisht nuk do të presim Partinë Demokratike deri kur të rivendos lidhjen me realitetin, por të jemi gati që të bashkëpunojmë me demokratët, kur do qoftë dhe si do qoftë kjo tjetë mund. Pa u lodhur, pa e humbur asë durimin dhe asë të ruen, ne dhe mbajmë të shtrirë dorën e bashkëpunimit për opozitën, dhe nuk do të lëmë rast pa u akujtuar me fjalë, dhe pa u atreguar me sjellje dhe me vepra, se për ne kjo është dekada për të ngjitur lartë Shqipërinë, së bashku me të gjithë tjerët, jo për të shtyrë njëri tjetrin, duke u kacafytur në mesin e rrugës ku duhet ecë sa më shpejt vendi dhe populli. Akuzave të tyre dhe përgjigjemi me rezultatet e punës. Sharjeve të tyre dhe përgjigjemi me idetë tona për të çuar punën përpara. Kritikave të tyre dhe përgjigjemi me mendjen e hapur dhe gatishmërinë për dialog dhe bashkëveprim. Kjo së do të thotë as pak se do të kthejmë kurrizin arenës debatit demokratik, po do të thotë që baltës së konfliktit vjetër politik dhe gurve të sherrit të padobishëm mediatik, ne do të kthejmë faqen tjetër. Dhe do të vazhdojmë punën për cilën shqiptarët na zgjodhën pikërisht ne,
dhe nuk zgjodhen ata. Këtë mandat ne duhet përkushtohemi për ta qytetruar sa të mundemi mjedisin politik dhe për të afruar sa më shumë talente të rinj në këtë mjedis. Qeverisja jonë dhe kushtoj një rëndësi shumë më të posaçme të rinjve dhe fëmijëve. Tre programet e reja kombëtare për inovacionin, artë dhe ze dhe sportin do të jenë mes prioriteteve kyçe të qeverisë sonë. Ndërsa Partia Socialiste duhet dhe do të fuqizohet edhe me një krah të munguar deri më sot, një akademi politike të rangut europian për leadershipin dhe menaxhimin në dispozicion të të rinjve dhe të trejave që duan të marrin nesër përgjegjësi në këtë shoqëri. Mesazhi i tretë është për të gjithë opinionin publik. Me Ilir Medën dhe me partinë e tij nuk ka dhe nuk mund të ketë asnjë bashkëpunim. Ilir Meda duhet të shkarkohet nga detyra si një personifikim i antishtetit i ndëshkuar nga populli shqiptar në 25 prill, një personazh grotesk që e turpron Shqipërinë, që e turpron shoqërinë shqiptare, që e turpron çdo qytetar normal të këtij vendi me praninë e tij në krye të shtetit. Shkarkimi i Ilir Medës nuk është i gjithë në dorën tonë, këtë e dim. Por e do bëjmë gjithçka kemi në dorë për ta çmimuar institucionin e Presidentit të Republikës duke votuar në blok shkarkimin. Dhe duhet ta bëj të qartë se ky shkarkim nuk ka lidhje me asnjë motiv tjetër, përveç pozicionimit ton publik në anën e shumicës dërmuese shqiptare, cilët me drejtën e Zotit dhe të popullit sovran nuk duan ta shohin më tutje Ilir Medën në rolin e Presidentit të Republikës. Është shumë herët për të folur për zëvendësimin dhe për zëvendësuesin e tij, por në çdo rast, qoftë para kohë, qoftë në kohë, në varësi se si do të shkojë ky proces, ne do të konsultohemi me Partinë Demokratike për emrin e presidentit të ri. Partia Socialiste ka mundësinë historike që me mandatin e tretë ta çojë Shqipërinë në një nivel tjetër realisht, duke e bërë gati për majën ku Shqipëria mund dhe duhet pa tjetër të ngjitet brenda kësaj dekade. Ne do t'i mbajmë një për një zotimet tona, duke nisur nga zërimi i taksës mbi pagat drejt 400.000 lekë në 1 janar të vitit arshëm, ulja e taksës mbi pagat mes 1.2 dhe 2.5 milion lekë nga 1 janar i vitit arshëm, rritja e përvitshme graduale pagës minimale për të arritur deri në 380 apo mundësisht 400.000 lekë brenda mandatit të tretë, mosprekja e tatim fitimit zero dhe të vëshës zero për biznes në vogël deri në 2029, duke vazhduar me ndërtimin e porteve dhe aeroporteve të reja, që me përjashtim të portit turistik të Shëngjinit do të kenë nisur të tëra brenda qershorit të vitit arshëm. Si dhe me gjithë paketën e 10 miliard eurove investime, ku përpos porteve e aeroporteve hynë projekte infrastrukturës rrugore dhe energjisë. Pa harruar, si moment, revolucionin digital dhe modernizimin e plot të shërbimeve për qytetarët. Me revolucionin digital, ne kemi hedhur bazat e një shteti në shërbim qytetarëve, pa vonesa dhe pa rushfet. Por, na duhet një sforcë e re, e madhe dhe përbashkët, për ta finalizuar këtë revolucion, duke e kthyer çdo shërbim në një ndërveprim online dhe paralelisht duke e pastruar deri në fund administratën nga ata që janë turpi i këtij shteti, turpi ynë në marrëdhënie me qytetarët. Dhe dua që të jemi të gjithë bashku në këtë sforcë, me qartësinë që siç kemi bërë me policët, me mësuesit, me infermierët, duke e gjithë dorë përfundimisht shkandryrët politike për punësim në tyre, duhet të bëjmë me të gjithë administratën në teritor.
Kjo është domosdoshmëri dhe është e panegocueshme. Një rrugë e re mundësisht barabarta dhe konkurence në bazë meritës duhet hapet për çdo vajzë, çdo djalë, çdo burrë dhe çdo grua që ka dëshirë dhe aftësinë kontribuojë si një shërbëtor publik në administratën e këtij shteti. Partia Socialiste ka më pak se 100.000 antarë. Ka thuajse 800.000 zgjedhës. Dhe ta Shqipëria ka mbi 2 milion qytetarë që duhet ta gëzojnë po njësoj të drejtë për të shërbyer për këtë shtet, sipas aftësisë dhe meritës, dhe jo sipas lidhjeve të lloj-llojshme me deputet, me ministra, apo sipas xhepit dhe tekave të drejtuesve dhe të përgjegjësve në zyrat e shtetit në territor. Kjo duhet të jetë vetdije dhe kjo duhet të jetë qasja e mandatit tonë tretë. Dhe dëshiroj shumë që gjithë ju së bashku me mua të pedalojmë në të njëjtin drejtim, pa u lodhur dhe pa e humbur durimin, dhe që askush këtu me apo pa vetdije të mos pengoj, po vetëm të kontriboj me vullnet të mirë që administrata të çlirohet përfundimisht nga kthetrat e interesave politike dhe që fytyra jonë të mos njolloset në vazhdimësi për shkak të atyre që përfitojnë nga këto kthetra interesash politike dhe pastaj nuk bëjnë asgjë tjetër përveç se shikojnë xhepin e tyre. Fund fare, dua t'ju shpreh me gjithë zemër gjithë dhe ju mirënjohjen time për besimin, pa lëkundur në fakt, dhe mbështetjen pa rezervë që më dhatë për të realizuar së bashku këtë objektiv historik të tre mandateve radhës të Partisë Socialiste. Kjo është i arritje fantastike. Por, ama, mos e harrojmë për asnjë sekond se ndryshe nga sporti, ku fitoria e një kompeticioni është fundi i lumtur i një përpjekje e madhe, fitoret në politikë janë vetëm fillimi i ri i një përpjekje edhe më të madhe. Ne kemi fituar tre herë radhazi, sepse për te i të gjithave kemi qënë dhe jemi ende sot e gjithë ditët forca më e besueshme e ndryshimit. Dhe kush do ndryshim më teshën, dhe i tani ka vetëm një zgjedhje, Partinë Socialiste. Kjo nuk ka ardhur as për rastësi, as për inerci, po sepse qysh në lindjen e kësaj force politike, ne kemi bekimin e një shtyse të vetë ndryshimit në ADN-n e organizmit të kësaj partie. Dhe jemi e vetëmja forcë politike që ndryshon edhe kur fiton. Dhe arrin të jetë më e re se çdo forcë e re. Dhe kjo është sfida e vazhdueshme, prandaj jini gati që të vazhdojmë të përballemi me sukses me këtë sfidë duke vazhduar të ndryshojmë vetë vetën, duke ripërtrirë përsëri Partinë Socialiste, që të vazhdojmë ndryshojmë Shqipërinë, duke e ngjitur në majën ku e meritojnë fëmijët tanë. Kampionët e Formula 1-s, në basi ngrenë trofeun, futen në garazh dhe bëjnë në rimont të plot të makinës, duke këmbgulur që ta bëjnë atë më të shpejt, më kompetitive dhe më të pathyeshme. Kjo është ajo që kemi bërë dhe që kemi mësuar ta bëjmë jo keq, por që mund ta bëjmë gjithmonë më mirë
duke ju përkushtuar bashkarisht misionit që kemi. E misioni ynë është ta ngjisim Shqipërinë në maj. Dhe ky është momenti ynë për të provuar përpara gjithë shqiptarëve se ne jemi të vetëdijshëm për çfarë barre të madhe, përgjegjësie dhe për çfarë nderi të pashoqë. Shqiptarët na kanë bërë në 25 prill. Dhe se ne dim të jemi në lartësinë e besimit dhe të mbështetjes së tyre. Shumë faleminderit gjithëve dhe në mbyllje fjala ime e fundit duke ju parë këtu përballë është se sot këtu jemi të gjithë deputetët një pjesë e madhe juaja janë përsëri deputet, një pjesë tjetër nuk do t'jenë më deputet, por mos e harroj askush që skuadra jonë ka fituar falë se cili dhe se cilës për jush që jeni këtu në radhë parë. Sepse, si që thash dhe në parë, kjo nuk është një fitore arritur në kilometrin e fundit, por kjo është fitoria një maratone vështirë që ka zgjatur plot 4 vjet. Dhe për këtë, duke u ndier të gjithë pas një rezervë dhe pas një dyshim fitus, ne duhet tani të bëjmë gjithçka nga dakon për ta merituar plotësisht atë që shqiptarët panë dhe besuan kur votuan për numrin 12. Dhe në nder të numrit 12, në 12 qershor, ta kremtojmë me krenari dhe me gjithë dinjitetin që me takon ditëlindjen e Partisë Socialiste. Shumë faleminderit.